Aktorja turke Hande Erçel e njohur për publikun shqiptar në rolin e Edes në serialin Dashuria është në ajër, ka përjetuar ndarjen e dytë. Në shkurt të këtij viti, ajo dhe Kerem Bursin deklarua ndarjen dhe nuk kaloi shumë kohë, e aktorja u përfol për një lidhje të re. Ajo u kap mat me aktorin Kaniel Dërëm disa herë, por duket se edhe kjo romans ka përfunduar këtë verë. Hande ka deklaruar për media turke se është beçare dhe me Kanin kanë mbetur thjesht miq. Sakaq dyshja kanë hequr njëri tjetrin nga rrjetet sociale duke konfirmuar kështu zyrtarisht ndarjen.